está a pomba, këtu kemi qumshtin, dhe bretshkat, bretshkat e mu, nga që janë shumë vogla, dhe asë që shikoni, e të thonë me djath, brenda është gjizë, si që thash. Kështu që tani doha, nuk e di se sa të copë, sa të kemë oreksin, po që kjo është bakti i parë për sot. E ja rezultati, nga 11 copë, pako në fakt ka 12, po një ngri Gloria, nga 12 copë, 11 që ngellën, unë lash 2, që i bje kam rënë, 9, edhe qumshi, kjo është mëgjezi pra. Atere, sot do mere me gjithë sistemimin e tualetit. Këtu ishte një rëmuj e papar, kjo gjethja ishte këtu lartë, kjo gjëja ishte këtu, këtu të qeska kam edhur gjithë gjërat që janë të panevojshme, do sistemoj këto dy kutit këtu, ndërko këtë gabinën e nuk e përdorim, përdorim vaskën, këto të dyja këtu nuk i nxejnë, dhe ky rafti këtu që ishte skandal, do t'i rregulloj, do t'i sistemoj dhe do t'i tregoj. Ndërkohë në për këto raftet këtu poshtë, çfarë nuk gjenë, o, zot, o, sa punë që kam, shiko këtu kam derdhur këto, që kishin brenda këto kashtoret, po, ndërsa këtu regulova të gjitha këto kutit, dhe këtë pjesën këtu. Kjo është telefonit. Edhe këto i regulova, i sistemova. Ishtë sa pas të ngelli këtu? Ishte plot me produkte. E, tadam! Atere, këtu vendosa këtë gjën me disa produkte. Edhe këtu vendosa këtë gjën me disa produkte. Edhe këtu organizova produktet e tjera. Këtu është tharsa me krera. E hoqa atë lullën aty të këtë cepi, se më bezdiste shumë. Ja edhe pjesa e vaskës. Vendosa dhe këtë gjën, për të mos rëshkitur. Këtë budalli këmë të e pas kalën, mami, nuk e kam lënun, gjithse si do t'a ishtë duke të shumë keqë. Edhe, tani pjesa këtu e dollapit, lash 1, 2, 3, këtë të treja, i organizova shumë pastër. Dhe çfarë më të them për këtë vaktin? Kjo është midis mëngjesit dhe drekës. Ka bërë mami dy lloj fërgesash, një me gjiz edhe një pa gjiz. Këtë Gloria ka shumë qef. Dhe këtu kemi specka dhe patergjan. Këto janë kryevepër, bëhen dhe me huller. Ok, këtu kemi racionin e drekës. Ka bërë pull mami me makarona, kështu elbë më duket se quhen. Janë këto makarona të vogla. E të ham tani. Ej, unë tani sa bëra një pësonisje dhe do të tregoj pak se çfarë mora këto budalliqet. Meqense dhe plastik. Meqense dhe te tema e ushqimeve jemi, them që ta fusim edhe këtë supermarket haul këtu në këtë video, kështu që çfarë mora tani 30.000 lek budalliqe. E gjithë kjo lista këtu, 31 e 600, vetëm budalliqen. Këto budalliqet unë i haj në mes vaktesh, zakonisht bazdite, mua më shkon mendja për të ngrënë në një qokolat, ose në një patatin, ose nuk e bëj gjithmonë, me thënë të drejtën. Me këto mund të shtyem shumë javë, do shta dhe për një muaj, sepse Gloria nuk ha që se është në dietë, unë jam në dietë, dietë doktor, jo dietë tullesh, por ja që ka filluar të ashkel dietën, dhe për këta arsye nuk është e këto që do të regoj tani i ha shumë shpesh, mund t'i ha për shumbull 2 herë në javë, mund t'ashkel, nuk është këtë për ditë. Kështu që çfarë mora, do më dhe me çfarë ushqimi do t'ashkel, kur të më shkoj mendja. Atere, si fillim, po e njës me këto lule shtryllkat kote fundit, unë dua lule shtryllet për dit. Më për para, nuk i haja shpesh, nuk i bria shpesh, përse thoja që ke janë me hormone, bla bla bla, pas të thash, drita, po bëm drita numra,
Pastaj thash, ne çdo gjë që ha me hormone, ha. Kështu që s'na bëri lule shtrydhja, kur të gjitha të tjerat me hormone në fund fundit janë. Xhupin akoma nuk e kam hequr, se tani sa erdha. Mora lejs, me rigon. Mora këtë versionin e madh, që është, dhe më thëmë, patatina, nuk është e shesht, si ta them. Por është shumë me riga, me dhia. Janë shumë të mira këtë versioni me këtë loj patatine, kështu që meri. Mori gjërja që buk, ky është me rigon dhe ky është me susam. Zakonisht to me susam një ham kur udhëtojmë shumë në berat Tiranë, në rrugës, të mbledh shumë stomaku, do të thotë të mbledh ujrat e stomakut. Janë shumë të mira. Mora një bekrolls me spinaq dhe me djath, i kam shumë qef ton. Mora këtë tuk, çfarë? Nuk e di. Erë parësh që e mora këtë, kjo ishte me proshut, nuk e di çfarë është edhe këtë, thash ta provoj një herë. Këtu mora këto gocole, këto janë shumë të mira. Kushërira ime që jeton në Itali, i merë shpesher dhe unë në Itali ha e shpesh dhe ajo mi ka bërë fiksim. Dhe, okej, mund të them që janë një tash, si në Itali, si në Shqipëri, një ndër të pasta dhe të rralla gjëra. Smora, Pringles, që janë, ato i shilkat, e gjata, me kuti, vdes për ato, nuk i mora arova. Tani, mora një, si kjo, besu që ju këni, kur keni qenë të vegjër, keni ngrënë shumë si këto. Edhe unë i mora se Gloria vdes për këto. Mora një sekund Kit Kat, mora dy lakta kështu, si wafer, janë këto janë shumë të mira, janë yllë. Mora dy Kit Kat kështu, edhe këto janë shumë të mira. Më pëlqej shumë çokoladat që janë edhe me biskot. Do me thë nuk të vel vetëm çokolat, po kanë edhe biskot brenda. Mora këtu dy albeni, edhe këto janë po me biskot, çokolat, kanë edhe krem karamele. Ky versioni kështu i gjatë është shumë i mirë, versionet e tjera mua nuk më duket sikur janë njësoj. Do thoni ju çfarë budallat që e ti, ajo albeni është njësoj, por që mua nuk duket që janë njësoj, nuk e di pse. Mora kautoni, Gloria kur ka qenë e vogël, mund të hante 10 kautoni në ditë. Edhe i adhuronte kautonit dhe mund të ishte fuste një kauton i këtu, një këtu, një këtu, i fuste ja 4 copë në të një të ko. Edhe për që di është këtë asë njerë nuk fitoj, gjithë më provoj për sëri. Gjithë më një dilë e provoj për sëri. Edhe parë të ditës ishte në shtëpi edhe tha, po më hajtë kautoni, më ka vajtër me ndja. Edhe kështu unë, vajtë a mora, këto janë greke, me sa përshikoj janë vetë me shfrenja greqisht. Mora dy, një të aprovoj motra. Mora si këto qin, në që se ju kujtojt versioni këtyre, kanë qënë ato qin kështu, në 100 lek, a 200 lek, nuk e di, po shumë të mira, që kanë qënë edhe këshume për të kalë, edhe me atë rozën, në lështry, nuk jam e sigur, tamam. Edhe pas ka dalë këtë versioni, unë nuk e di, ndoshta ju e dini, po duhet jenë shumë të vëçkle këtë brenda. Okej, kam po e marim. Atere, këtu mora këto tre konservat e peshkot. Këto janë shumë të mira. Nuk e di, janë sardele, po. Janë sardele dhe janë në vaj vegetal, thot. Skadencën e kanë të 2027-ës. Unë i kam i qik me rak këto gjëra, por me qësë skadenca është nga dhe shumë e largët, dhe me thënë drejtën gjithmonë marë si këto. Është pikërisht këj version, provojni dhe do më besoni. Ndo njëherë, për shumë, në një bazë dite, ose kur, që ose ju e ani darkë në orën 7, ose nuk keni sot ani, e disa të mira janë këto, me 2 feta buk, ose 3 feta buk, mua më vetë dhe gjake dhe jam kjo. Knaqem. Okej, okay. Njëra qësë? Ah, jo, dani. Pas ka koma. Mora një lëpirëse. Chupa chups, me mollë. Gloria para sa ditësh po hante lëpirësen, edhe mua më shtiu nepsin. Edhe ne bëra këtu, falë mua. Kam që bebe pa ngrënë lëpirëse, ju betohem. Këtu mora një çetos me djath, këto i kam shumë qef.
mora, kështu, fara, le dili, qërë? Po? Po? Po. Fara le dili me krip, edhe këto në një darë në i mazdite para darkë, se unë pasi ha darkën mirë, nuk haj me budalishe. Dhe më thënë, këto budalishe ti ha para darkës, e, kur shko në një film, qëk, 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 me ato parat. Okej. Okay. Mora dy kosfrutash. Më përpara, kur kisha liton, merja dyzin me kosfrutash, se lito avdes, merja dhe nga të të mëdhajat, me kështu, si kjo tas, si kështu, tas, quet, po tas, e merja të mëdhaja, se aji e ha një nga ato për 2 sekonda, edhe këto të vogla nuk i ju në sy. Edhe tani që s'kam liton, thash pa marrë 2 për vete time. Ti provoj. Një e mora me lështy dhe një e mora me qërshi. Mora 3 mol, to, to mol, tot, para 3 dite shkur isha në Tiran, mori Gloria, i provoj, i provoj dhe unë. Edhe janë kështu, mol to me Oreo, janë shumë të mira. Mora 2 si këto. Mora dhe këtë versionin e ri, ose ndërsa dhe është dhe i vjetër dhe unë nuk e kam parë, nuk e di, kjo është vetëm e copat, shokolate brenda. Ta provojmë, të shohim. Mora një qetos këshu me pizë, më duke, po me pizë, është kjo. Mora një lejs me djath, ka që ka val. Mora këtu, dy amita, atere të tregoj pak. Unë kam një fiksim me këto pjetë kështu. Një, dhe më dhe pare shumë kosh, sepse prej shumë vite shumë pive të muj, tani ka filluar që kam shkelur dietën, që ku po pi një herë në javë amita, një gotë amita, por për para shumë vitesh, unë kisha një fiksim, më fiksoj një muaj doja amita kështu, një muaj, nuk e dija po të gjohet zhrume a lavatriqes, por nuk e di shpresoj që jo. Po thoja, një muaj më fiksoj dua të pi kështu, një muaj tjetër dua të pi vikajsie, një muaj tjetër e kisha me ivi limon, pastaj një muaj me këtë, pastaj një muaj me kola, nuk e di. Në më dhe nga gjdo një muaj kisha një fiksim të radhës, dhe për shumë vite pastaj nuk kam pirë asë një loj pje përveç se qumësht edhe ujë. Arsyen do ta zbuloj në një video shumë më vonë, kur të ngrihemi edhe pak në subscriber, sepse dua që realisht, kur të tregoj historinë time, shumë njerëz edhe të motivohen. Okej, dhe po thoja, tani më në fund kam filluar të shkret pak dietën edhe mora këta amitat, që kjo amita e shkret kur të hapet, të pjet një gotë në javë, edhe me shumë mundësi do më prishet, ka për ta edhe pa e përfunduar dhe në fund, dhe e pi shumë rallë. Mora brusketi mareti, una mora grande. Mora këto brusketat me djath. E djath i mikur më duke të ashtu, besoj. Shumë të mira, ja? Ah, ka marrë dhe një ton tjetër këtu, pas ka marrë 4 top. Dhe mora këtu këmë, këto janë shumë të mira, këto salqiçkat e vogla që barun, më pëlqejnë shumë, sidomos thjesht fare buk, djath, salqiçe, të vete gjak e dhja, unë domatet nuk i ha, për shkak të dietës përsëri, sepse kanë rastit, por në qoftë se ju i hani domatet, më kuptoni shumë mirë sa shkon salqiçe djath domate, ose ullinj, ose presh, ose qep, o, oh, kënaqe shmo. Që që unë do t'i hajt vetëm e djath, këto janë shumë të mira. Ka dhe tani do shkoj të hajt lulleshtrujt. Si po pres. A, unë në lulleshtrujt i hajt me krip. Kush më ndik në Instagram e di, i laj, e thë pa krip në pjat, i njërujt e kripa, sa e që i ha, këna që më duke si kur po ha kumbulla me krip në verë dhe jo në lulleshtrujt dhe më këna që ajo shia. Provojnë. I gota, mua sa po meri ke pako me Zara. Me thë të drejnë këtë unboxing nga Zara, do të tregoj pak shpejt e shpejt, por po mendoj që dhe ti vesh, t'ja tregoj veshur se si rinë, nuk është e amarë shumë gjera, diku të 4, të duke të duket, mos gaboj nuk e di sa mbaj mend, dhe jam pak shpejt e shpejt nga që tani do iki në Tiranë, dhe nuk dua që të vënohem.
Okej, okay, atëre. Besoj që këtu duket mirë. Oh, sa më pëlqen. Mora këto kargot e Zarës, që janë shumë të bukura. Më pëlqen jashtë mase shumë, do thoni ju për ti i mori një palë herën e kaluar. I mora, por atë janë elastik poshtë dhe unë doja një palë kargo që të më rinin të gjera. Ose më rinin me atë elastikun, plus ato kishin edhe elastik në bel, ndërsa këto janë kështu me pulle këtu. Dhe vi komplet të gjera deri në fund. Shikoni, jam pak shtrejnë me të ndrejtën, këto kanë kushtuar 25 euro thonë këtu, po ishin 55.000 lek ishin të gzara. Okej, okay. Veshje e dytë, mora këtë fustanin e bukur, shikoni pak, atere. Ky vjen komplet pas trupit, këtu është pjesa e vitheve, do më thënë. Dhe këto, belin do më thënë këtu dhe këtej, e kanë të hapur dhe është komplet mbrapa kështu me lice. Ky kushtoj, pse mi kanë sill me euro, mi kanë sill nga Spanja. 40 euro, nuk e di në Shqip sa e mora këtë. 25 lek, se di sakt. Wow, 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 nuk e doja këtë ngjyrë. Mora këto jeanset, por këto në faqe ishin si jeans jeshil. Do më thanë ishte si erët, si me të verdhë me jeshil, nuk e di. Ndërsa këtu më kanë ardhur blu. Kështu që këto me shumë të do t'i kthej, sepse unë një palë si këto fix kështu blu i kam, nuk më duen. Doja atë jeansin jeshil. Nuk e kuptoj, mi kanë sjellur gabim, apo thjesht në foto dukeshi si jeshile. Nuk e di, këto kushtuan 30 euro po kjo, nuk e di, 35.000 lek nështë, ose 20, jam shumë e sigur. Mora këtu, këto arushka të bukura, në që se ju kujtoj të rene kaluar, mora me tak të trash, kështu në këtë ngjyrën pana, i mora shapka. Ndërsa këtë herë, deshe sandale. Ja, tja e që dhe këto, shikojni, janë thjesht transparente dhe mund t'i vesh me çfarë do gjëje. I desha me tak të holë dhe i doja me lastik në mënyrë që të jenë më të rehatshme sa ato të parat. Dhe këto kanë kushtuar 20 euro thonë, nuk e di në Shqipë sa kanë kushtuar, 25 në shtë. Dhe mbështira për dhe fundë. Tu kemi një palë super qizme. Dhe në fakt, kam shumë ko që kam dash që ti përmarë, që ti porosis, por asë njerë nuk gjeja në unin tim gjithë mund sold out, si që kam dhe një 2-3 gjerat të tjera, tani që i shkoj për ditë edhe për ditë janë sold out, edhe për mikën truri, dhe disa të kap, dhe jemi në ati, një, dhe tre, shkojni, i adhuroj, i adhuroj. Ma mërë mendje që kjo dhëtë jetë lëkur e vërtet, dhe më dhe qime e vërtet, se janë kështu si me qime, kur i kap, zebre, sepse është aqë reale kur e kap, si kur po kap zebre më më duke, janë mbrekulli, këto qizme, janë mbrekulli. Më përqenje dhe gjatësia, që nuk janë shumë gjata dhe nuk janë shumë të shkurtra, i kam marrë numër 37 dhe kanë kushtuar, ishin këtu thonë 120 euro, 119 euro, por unë i mora 130 ishin në Shqipë, se këta e kanë fiksuar shumë mirë, nga që ishin gëgja shtrejnë. Këto pra janë në blerjet, 1, 2, 3, 4, 5 produkte, vetëm 5 produkte kam marrë. Okej, okay, e sigur? Po, e sigur. Nuk ka të tjera. Tani do t'i provoj, dhe do t'ju tregoj. Ego, ca unë tani po mundën të vishem, por, për që di, masa 34 e këtyre nuk më bën. Shikoni, me zi i kam vishur kështu, me zi i kam ngritur, dhe tani, okej, okay, normalisht që këto mërthehen, se nuk jam aq lopun, por, kur bëra unë ka që shëndosh nuk e di, por,
Shikoni pak. E para njerë më shtypin komplet vizet, mi sheshojnë dhe e dyta. Shikoni, dyta pe kësho. Një, dy, tre. Au! Au, sa të vogla, sa të vogla. Shikoni, shikoni si më nxjerrin këtu stomakun. Jo, janë shumë të vogla këto. Si ka mundësi, unë gjithmonë merja 34, gjithmonë në çdo pantallon. Okej, varet nga prerja. Këto janë shumë skinny dhe shikoni sa më sheshoj vitet. Tmerr. Iu, nuk e di a duket aty, po më shtypin komplet. Shikoni kështu. Këtu besoj që dukem okej. Janë shumë të bukura, po janë shumë të ngushta dhe shikoj t'ju tregoj që i kam fix si këto, që kam poroslitur, por që e di jam e nuancat tjera, kam këto, dhe janë fix si atë gjera poshtë, dhe më di këto që kam të mijat, i kam shumë elastike. Kështu që këto do të qohen, nuk më ben. Kështu që, në qëmë se ju pëlqenë, më pyesni në Instagramin tim, në mesaj, që t'ju jap kodin, por mua e para nuk pëlqen ngjyra sepse kam dhe nuk më nevojitet më saktë dhe dyta janë shumë të vogla. T'ju tregoj veshjen tjetër. Okej, tani po ju tregoj kargot. Shikojni si rinj. Besoj që dukem okej aty. Mua më pëlqen shumë fikse të gjera si doja unë. I kam shumë dhe gjata, duhet i vesh me ndonjë palë taka me kam që tjetë lartë, ta besoj, po që ringo gja mirë, i kam edhe fix në bel, i kam edhe shumë të ratshme, kështu që këto janë okej. Okay. Të rëmë, t'ju të regoj fëstanin, shikoni sa i bukur është të nanë, ka këtë kapjen këtu lartë, dhe komplet mrapa e ka kurizin kështu. Shikoni, është shumë i bukur. Që shumë dhe nuk është ka kushtuar edhe shumë që të thuash 25.000 lek është shumë okej. E adhuroj. Okej, kemi pak bark, po do t'a heqim e palestër. Për t'i treguar sandalet, sa të bukura janë, janë fix si që doja unë, që nuk duken do me thanë, nuk të kufizdoj në veshje dhe që nga shumë praktike! Shiko sa të leta, sa të bukura. Shumë fine këto, më përqej shumë. Tadam! Shiko një arushkat! Oh, sa më përqejnë! Okej, okay, se normalisht nuk do i vesh këshu me tuta, por thjesht shiko një pak. Sa të bukura janë! Love, love, love it! Okej, këtu është RTV Ora, Ora News. Sa bukur e kam bërë. Mirë dhe ishte të beja një foto këtu tani, po nuk e di nëse do ke mundësi. Dhe po i hoqa atletet dhe vesha takat. Tregoj më shumë prezencë. Dhe janë gati për të filluar. Okej, okay, unë barova intervistën, tani po i kine shtëpi, dalova mora dy paratletet e kine dyqan, besoj mund t'a keni parë në Instagramin tim, nuk mund t'a do të gjiroja, kam në napur këtë se më plas barku, nuk mund t'a do të gjiroja aqë shumë sa doja, sepse dhe kamerë nuk e kisha me vete, dhe nuk doja të gjiroja me telefon, por gjithsesi intervista shkoj shumë mirë. Unë sa erdha nga Tirana, këtu kam vendosur valizhet që kisha me vete, duhen zbrazur, por me të drejtën nuk është se kam shumë nerva sot. Hapa ngrohen se kisha isha shumë ftohtë kur hyra. Atëre, këtu kemi vaktin e darkës, kemi gjiz fshati
një salat mix, kemi vienez, po presim dhe patatet që të vinë. Dhe cheers. Golu cheers. Hey gota, tani mendova që të bëj një pjesë tutorial ku unë do lyhem me produktet e Zarës që mora dje. Jam këtu, dje shkoj tek Zara sepse u hap Zara më në fund. Në qovë se nuk e dini, po besoj që kur t'hidhet kjo video ju do t'keni marrë vesh gjithë. Dhe dje ishte dita e parë që u hapë dhe shkova. Në fakt shkova se kisha rrugën, po kthesha për beratë dhe thash pse jo mos ndaloj. Por, me gjitha të, ishte një dhëndje e paparë, njërës pa fund. Dhe ajo që arrita të merja më shpejt e shpejt, do me thënë, sepse kështë shumë njërës. Ishi vetëm këto produktet që dhe o të regoj tani me njëherë. Si fillim, po i ndjer njëherë nga qese e altarës. Ups! Janë të gjitha në kuti, akoma nuk i kam hapur as për të provuar as i gjë. Thjesht këto që kam marr i mora tek sektori i produkteve të make-upit dhe i shikoja numrat atje, ngjyrat, i provova pak tek provzat tek pjesa dorës dhe mendoj që deri diku i kam marr ngjyrat mirë, nuk jam shumë e sigurt, por do provojm fatin, gjithsesi ato u morën tani. Para se të hidhem, se ju ndoshta po thoni që po kjo çka ka këtë flokun, e kam bërë me Ada Herbs, me vaj, domethënë maskën që do ta mbaj për një orë, dhe ndërkohë, sa të bëhesha gati për të lartë, të shkon të ora, domethënë, thash pse jo mos të xhiroj pak të pjesën që provoj produktet, sepse realisht dhe un jam shumë kurioze se si do mrin. Tani fytyra ime është kjo, e mire, e keqe, me akne, pa akne, kjo është. Me thënë drejtën, nuk është se kam akne në sipërfaqe që të mi kapi dora dhe të t'i kem gunga, nuk e di si mund t'i them. Kam thjesht ndoshta pika që ka ngelur post akne, nuk e di se sa e qartë jam, dhe të shikojmë tani se sa mbulus është mi kapi Zarës. Kryesisht këto i kam parë si sugjerime në TikTok, thonë që janë shumë të mira dhe isha shumë kurioze që t'i provoja dhe vetë se sa të mira janë realisht. Atëre, ka marë, si fillim t'ju tregoj. Ka marë fondatina ka kushtuar 20.000 lek dhe thonë që është tepër mbuluse, kështu që do t'a provojmë. Atëre, për t'ju thënë numrin, një sekund, okej. Okay. Do t'ju them numrin në mënyrë që në qoftë doni dhe ju ta parasisni, në qoftë keni të njëjtën ngjyrë pigmentin tuaj si unë, atëre numri është C908. 908, do me thënë, këtë ka marrë. Mora këtu... Okej, mora një concealer në ngjyrë të errët. Në fakt, nuk e kisha një concealer të errët në mënyrë që ta vendosja ndoshta anës undës, ose këtu gjithmonë me blush, dhe thash pse jo ta provoj ta marr, për çdo që kishte dha të furçën e gjatë do ta shikoni. Dhe këtë C945. 925, pra. Mora dhe një concealer tjetër, jo të bardh, me qësë të një të bardh dhe kam, dhe e kam shumë të mirë, mora një concealer që është në ngjyrën e make-upit, në mënyrë që kur të vendos që mos të vendos make-up, do më thënë tjetë në një ditë që, okej, unë sot nuk duhet vendos, më falë, make-up unë i them fondatines, ju e dini besë dhe nga videot e mparshme, kam gjithjetën që këshu i them, make-up është e gjithë gjëja, po unë make-up i them fondatines dhe nuk e ndryshoj dot, kështu që në që se kam dhe make-up më për para videos, dhjetë që e kam për fondatinën. Po thoja, fondatina, me hiku më humbi, ku e lash më betin, nejse, e ka pa. Po thoja që concealeri e ka marrë në të njëjtën ngjyrë gati si fondatina, sepse vendos që një ditë unë mos të vendos fondatin, dhe them, okej, po vendos pak concealer te këtu ku kam nevoj, ku kam mundësi që ta vendos, ndoshta poshtë syve, ndoshta më del në një akne, dua ta lyej atë pjesën, nuk e di, dhe kështu mos të lyej të gjithë fytyrën me fondatinën, mora këtë. Ky është C909 dhe ka një ngjyrë të tillë, duke di sa duket, do t'i shikoni më mirë më vonë. Okej, mora, më falë, këto kanë kushtuar nga 10.900 të dyja. Concealerat. Këtu tani, mora një likuid, një lip shkëlqyes,
pa ngjyrë, sepse kisha një në ngjyrë si me gold, kisha në një ngjyrë si roz, dhe gjithmonë, kur lyesha me laps, i vendosja një shkëlqyrës me ngjyrë, dhe thash, pse jo më thëmar një shkëlqyrës pa ngjyrë, më duhet. E, ky është një, e ka një, 990, okay? Dhe ka kushtuar 9900 lekë. Dhe e fundit, mora këtë paletën e bukur me këto dy ngjyra, lejla errët, pak edhe një lejla e lehtë, diçka tillë. Kjo ka kushtuar 14900 dhe është shumë pigmentike. E provova kur isha te Zara tek provzat atje dhe o zot mezi e kam hequr me ato lart siç e kishim vendosur ata, nuk më ikte nga dora. Kështu që kjo është yll. Tani, po mendoja që të provoja të gjitha këto produktet edhe ju të shikoni se si do dalin gjithë make-upi. Atëre, si fillim, do e nis me fondatinën. Unë kam vendosur drag kremin mbrojtës, dhe, më fal, kremin hidratues dhe kremin mbrojtës, dhe nuk do vendos gjë tjetër. Primer nuk kam, do të marr në Itali kur të shkoj këtë herë. Kështu që primer nuk kam, do të shkoj kur të udhëtoj tani, se në maj me shumë mundësi do udhëtoj prap, dhe do marrë dhe një primer të mirë. Tani, ky është make-upi, ja, prap make-up thash, ky është fondatina. Ky është fondatina, dhe është kështu, është shumë estetike kjo, me këtë bardhën, është shumë bukur. Do hap edhe këto të tjera, t'ja u tregoj pak, edhe pastaj do lyhem. Ky është concealer-i në ngjyrë kafe të errët. Ky është concealer-i tjetër që është si fondatina që thash që i dua gati në një të ngjyrë. Okej. Okay. Wop. Çfarë ishte ajo që ishte brenda? Sa mora. Ky është shkëlqyesi. Dhe e fundit është paleta. Ta hap t'ja u tregoj. Në fakt unë desha që të merra dhe një hapës make-upi, një furçë, domethënë të tillë, por harova. Kështu që kur të shkoj prap, do ta marr. Do ta shoh një herë si do jetë, pastaj do ta marr. O i këto me ziu hapë kërkan këto kutite dhe unë jam duke i shqyër, shikoni. Opa, e hapa. Okej, okay, dhe kjo është e tjil. Është e bardhë kështu. Një sekund. Dhe ja. Sa cute, më pëlqen shumë, është shumë e bukur, shumë, shumë e mirë dhe e ka një super pigment. Tani, pra, këto janë të gjitha produktet, një sekund, ja të regoj, këto janë, dhe, okej. Okay. Tani, do filloj duke aplikuar make-upin në mënyrë që ta shikoni. Tani, unë make-upin nuk e di si hap në ju, ka shumë lloj mënyrash për të hapur make-upin, cilën furçë të marr tani nuk e di. Kam, ups, kam tre furça që hap make-upin dhe asnjëra nga këto nuk më pëlqen. Kjo më pëlqen më shumë këtë po përdor. Atëherë. Unë hedh pak këtu, siç e shikoni. Dhe tani filloj dhe ndërko po shikojmë edhe pak këtej në pasqyrë që ta apë më sa më mirë. Do është ta duket pak i bardhë dhe nuk e di. Ta shof pak. Po, do është ta duket kësha marrë dhe një gjyrë. Me të erët nuk e di, por ndoshta kur të vendose edhe këto
concealer e këto të tjera do duket okay. Po fondatina tjetër, do të thonë unë do e përdor si fondatin nga ajo. Për shembull, ta vendos pak kështu. Çka do të thie? Sepse nëse këto bëjnë një mix të bukur, se nuk kanë të njëjtin pigment, kjo është pak si më errët. Nëse këto bëjnë një mix të bukur, atëherë unë vendos të dyja mix bash gjithmonë. Në qofë se i patë, kisha shumë rafëzim në fillim të videos. Tani nuk i kam me. Më mbuluan super, super, super mirë. Dhe po, duhet të bëj përsëri botox të këbaldi, sepse ka filluar që të iki funksioni, ka kaluar shumë muaj, mbi 6 muaj. Okej, okay, ja, shikoni, u përhap shumë mirë dhe mua realisht më duket shumë e mirë. Nuk e di se si do mendoni ju, më shkruani në koment, dua të di mendimet tuaja. Ndoshta ta provoj këtu. E këtu, sorry, se po shikojmë në pasqyrë këtej. Dhe një sekund. Të marr këtë concealerin tim që e kam shumë të bardhë, që ta vendos këtu te brenda unë. Okay. Këtu. Oh, si u bëra. Okay. Do vendos edhe pak tek balli. Si duket, a e vini re këtë pjesën këtu? Mua bëllë që kanë jashtë masë shumë. Okej, okay, tani, kjo është paleta, do marrë pak nga kjo roza e lehtë dhe do t'a vendosë këtu për para. Vendosa poshtë këtë lapsin blu, thash dhe njëre ka marrë të rosmani. Shifeni? Pak të maja. Kaq. Okej. Okay. Iku dhe procesi vetullave. Unë do e lija me kapi me kaq. Nuk besoj që kam shumë nevoj për ndonjë gjë tjetër. Si ju duket? Paleta më pëlqen jashtë masë shumë me këto tonalitete dhe lipstiku më pëlqen edhe make-upi duket kaq natyral, nuk që kam gabuar tek numrat e fondatinës, e concealerave, i pas kam marrë gjitha fix, kështu që jam shumë e lumtur. Më thoni si ju duket. Është ora 9 dhe dyqanet janë mbyllur në teg. Kam ardhur shumë shpejt, se sot kam shumë punë. Dhe jam ngritur në orën 6 të mëngjesit. Si fillim, këtë makinën e kam marrë sa për sot.
sepse nuk kisha makinë. Këtu kam marrë gjitha gjërat që më duen, sepse kam një set sot. Dhe mora dhe sandwicha, dy sandwicha këtu në tel. Prandaj dhe erdha kaq shpejt. Dhe tani gati për punët. Atëherë njerëz, kemi ardhur në një vend për të bërë photoshoot. Kjo është edhe makina që kam marrë. Më është fikur dy herë sot. Dhe një herë e kam hapur, dhe më thënë është hapur për seri, vetëm se më ndihmuan një burrë dhe tre çuna që e hapën me kavo dhe e lidhën me makinë tjetër në mënyrë që të hapej. Kështu që sot një ditë tërësi që se keni idenë, tani këtu kemi marrë gjitha gjërat që na duen për photoshootin dhe ky është lokacioni, më falni, dhe është në Pezë, do bëjnë ndoshta dy outfite, e të shofim si do dalin, do të shikoni në Instagramin tim. Makina po e lëndezur në mënyrë që mos të fiket për sëri, sepse është shumë tortur. Tani, kush do mi bëj mua videot, fotot? Kam një problem, shumë të madh, që unë i kam fobi insektet. Dhe tani një insekt të dali këtu, unë do ullë ras, edhe nuk e di se që do ndodhi, do lanam. E do fiksojnë bitë gjitha. Tani, po i prezentoj. Kush do mi bëj mua fotot? Prezentohemi pak. Tam për paskenat e lokacionit që do... Kur të shikoni foto në Instagram, do thoni vërtej këshu i keni realizuar. Tani, kanë marrë një tel këtu për ta kapur tek pema, në mënyrë që të qëndroj çarçafi. Sa buku... Gjitha nga ndarë super. Gota, atere, me qësë të tek video të regova paka shumë, nuk e dija keni kuptuar se qëfar mora ose jo tek Zara, kur isha dje, sot të të regoj të gjitha blere që bëra. Atere, nga danis, kjo mirë di online sot, po e lë të fundit këta? Okej, po e lë të fundit. Po e nis nga Zara, me qësë të dje shkova në fillim tek Zara, pas taj shkova tek Bershka dhe në fund tek Pull & Bear, kështu që po e nis me rallë. Atere, kjo është blerja që ndoshta mund të them më pëlqen më së shumti. Okej, mund të them, shikojni, po afrojmë t'ja të regoj më mirë. Janë këto sandalet nga Zara, e kanë gomën shumë të bukur, shumë të trash, dhe janë material lëkurë. Më pëlqyen, ishi shumë të rahatshme në kam, ishi shumë të leta, ishi shumë praktike. Vetë se ishin pak të shtrejnëta, kjo po. Këto kanë kushtuar 66.000 lek, 65.900. Por, mendoj që avlejnë janë shumë stylish, dhe për më tepër që janë të zeza dhe që kombinojnë shumë letë. Okej. Atere, mora këto pantalonat roz.
Më pëlqeu shumë gjyra e ëmbël që kanë. Shikojini. Janë të tilla, janë me cargo, domethënë me xhepa këtu, të gjera në fund. Ajo që më pëlqeu më shumë te këto është se rinin shumë të ngushta tek pjesa e vitheve dhe të kopshit lart dhe të tregonin trupin shumë bukur. Nuk e di, mua më rinin super yll. Mezi po pres që ti vesh dhe ti shikoni dhe ju. Si këto i kam porositur edhe online në ngjyrbesh dhe pres që të më vinë. Kam kushtuar 34.900 dhe unë kam marrë masën 34 dhe jam 50 e pak kile, kështu që ta dini do me thënë për masën. Tek Zara kam marrë 34, ndërsa një për të tjera që kam marrë të Pull&Bear kam marrë 36, kështu që Zara e ka pak prerit e më dhaja, kështu që ta dini këtë pjesë. Okej, okay. Qëfar mora tjetër? Atëre, kam marrë 3 crop tops, po yll, më besoni që janë yll. Kam marrë këtë ngjyrën e bukur si kafe, as kafe shumë e errët, as beige, nuk e di, ka si cappuccino, është shumë e bukur kjo. E kam marrë 10.000 lek, po gaboj, një sekund, po 9.900 lek, edhe e kam marrë masa small, dhe tani t'ju tregoj, kjo ri me këtë prerjen kështu, do të thënë që vjen si e harkuar këtu, ri yll, më besoni dhe shumë stretch, shumë e mirë. Njëjtë si kjo mora dhe ngjyrën e zezë, njësoj fix fare. Ndërsa këtë të bardhën e mora në material tjetër, i njëjti model, do më dhe prap kjo pjesa këtu që vjen kështu, i kam shumë qef këto, por kjo është kështu si me riga, nuk e dia e daloni. Dhe në të shmim kjo është më e lirë sa ato, 5.000 lek ka kushtuar kjo, ndërsa të ishin 10. Okej, okay, mora këtë fundin. Sigurisht që do ta mira këtë fundin, këtë fundi ishte yll bote. Dhe me qëse tani po shëndoshem pak, edhe me janë trashur pak kofshët, edhe këmbët, në përgjithësi do më thënë, pse jo thash po blej dhe fundet të shkurtër. Ky është fundi im i parë i shkurtër, se unë kur nuk blija fundet të shkurtër. Ka dhe këtë detajin këtu, tek pjesa e këmbës, e kofshës. Dhe pse më pëlqen? Ka një super material stretch si fillim. Dhe e dyta, këtë pjesën e rrudhave që e ka, të krijon mundësinë që edhe kur haj, kur të fryt barku, edhe nëse ke shumë tule e të tjerë të tjerë, nuk të duken fare. Kështu që kjo është super. Për më tepër që me një crops, me një jaketë të duket shumë bukur. Mora këtë fundin. Fundi është pantalon poshtë. Shikoni, është pantalon. Duket si fund shumë i shkurtër, por ideja që poshtë ka pantalon nuk po bën problem, sepse edhe mbrapa dallojnë që janë pantalona, kështu që fundi do duket si pantalon të shkurtra, nuk është se ka ndonjë problem. Nëse po të ishte fund dhe kaq i shkurtër, me të drejtën edhe nuk do e kisha vlerë, sepse nuk do më pëlqente që ti mbaja fundet aq të shkurtër. Sepse në fund të fundit nuk janë edhe praktik, ti nuk ulesh të marrësh diçka, do kishe dorë të ngrihesh, ndërsa këto janë pantallona dhe nuk do më bëjnë problem, domethënë. Këto kanë kushtuar 35.000 lek dhe unë kam marrë masën 34. Më falë që thëmë edhe masën këtu që ta dini. Këtu kam marrë masën 26 tek fundi bardhë. Ndërsa këtu 34, se normalisht bardhë nga prerja, këto i kësha fix fare. Që ti dini masën se mund të duen që se do një të porosis një lekë. Atere, mora dhe këtë gjaketën, me thënë të drejtën, unë kisha shumë ko që kërkoja një gjaket jeans të gjatë, por nuk e dhe një jeans të hollë, nuk e dhe një jeans që të dukej si diçka shumë qip, dhe një jeans të plotë, që kur ta vishje, ta visha me shumë kombinime, e do e fusja ku do, me thënë, dhe e fus ku do, dhe ta shikoni dhe në Instagrami tim, por nuk më kishte bindur asë një loj jeansin asë i vend. E doja këtë ngjyrë, dhe me thënë, kjo ngjyrë e zbardhur. Tek Pull&Bear nuk ishte, tek Bershka nuk ishte, tek Zara ishte kjo dhe një tjetër, por ajo tjetra i kishte më të dëshyera dhe unë nuk e doja. Nuk më pëlqen aq shumë ekstravagante, do më kufizonte shumë në veshje. Ndërsa kjo më duk më serioze në thonjza, nuk ka të grisura ose diçka, është e thjesht, ka vetëm mbrapa këtë pjesën kështu, që e bën ndoshta pak më të veçantë.
por që unë fokusim nuk është e kam të pjesa mrapa, e kam vetëm tek pjesa përpara, që është një gjyra që dua unë, gjatësia, dhe materiali që doja unë, e doja shumë të kollaritur. Kjo ka kushtuar 50.000 lekë, 2.900, dhe unë kjo vinte kështu, do më të vinte extra small small, vinte dhe medium large, edhe unë e kam marrë medium large, sepse e doja shumë oversize, nuk e doja të që të më vinte pak e shkurtër, kjo më vjen thuaj se poshtë vitheve, më vjen në gjatësinë e fund pantalloni jeans. Për më tepër gjithsesi do t'i shikoni edhe në Instagram. Okej, okay, dhe e fundit mora dhe këtë çantën. Në fakt nuk e kisha në mend ta merja, e pasha atje tek Zara, më pëlqeu shumë ngjyra. Kjo në website nuk duket që e ka këtë ngjyrë. Kjo në website duket si një jeshile e zakonshme dhe unë jeshile të zakonshme të thjesht kam, edhe nuk më kishte mbushur mendjen. Por kur e pash live, më pëlqeu shumë ngjyra fosforit dhe për më tepër që këtë pjesën këtu e ka si Balenciaga, pavarësisht se nuk është e tillë, por që e ka formën shumë shumë të bukur, shumë moderne. Dhe ishte pak e shtrenjtë, me të drejtën, 35.000 lekë për kaq e vogël. Unë më duket shumë personalisht, pavarësisht se më pëlqeu dhe ajo ideja që okay, varja, hajtë se do ta marr, se më pëlqen. Por që për një çantë kaq të vogël, 35.000 lekë është shumë. Faktet ishte pak më e gjatë ose nuk e di, më e madhe. Këto ishin tek Zara. Ja dhe fatura këtu. 280, 11 produkte. 11 produkte? Se kështu thotë këtu? Po. Një sekundë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 produkte. Unë mendoj që janë mirë si 11 produkte, nuk e di, ndoshta çmimi pak i egzageruar do jetë tek sandalet, por e di që ato lloj sandalesh të tilla ashtu janë, janë shumë të shtrenjta. Për blerjet e tjera më duket se çmimet janë shumë okay. Dua ta cik pak më shumë te pjesën e çmimeve të Zara, sepse më kanë pyetur shumë edhe në Instagram që po tani që është hapur Zara online, sigurisht ka pak çmimet e kripura. Me thënë të drejtën, edhe ndoshta mund t'i rrisi, sepse është një brend që po blet gjithë dynjaja tani, edhe VIP-at edhe njerëz më të famshëm edhe ata që kanë aq shumë lekë që blejnë edhe Gucci, Louis Vuitton, prapë vjen e blejnë tek Zara, kështu që ndoshta dhe Zara do të po i rrit çmimet, sepse e di që po kërkohet nga kudo dhe nga kushdo. Kështu që mendoj që çmimet e kripur kishin vetëm ndoshta çanta edhe kapucat. Ndërsa për xhupin e ka halal 50, mendoj që është okay, edhe këto të tjerat mendoj që janë okay. Këto kishin tek Zara. Okay, tani ju tregoj tek Bershka, dhe Bershka ka marrë vetëm një gjë. Ora këtu, kjo ka kushtuar 25.000 lekë, mos gaboj. Pas kam futur të pullën birit e kam futur të Bershka. Kuptoni? Okej, okay, 1 sekundë të utra. Ma, ta është që kam bërë këshu. Atere, 25.000 lekë ka kushtuar kjo këmisha e Bershkës. Ta një të tregoj pak. Kjo këmisha është e shkurtër. 1 sekundë. është e shkurtër, është këmishë normale, por këtu, për para, vjen si me cep, do me thënë. Ka këto dy pensat këtu, po ta shikoni. Mbledhje e ndryshe, e shikni. Dhe vjen kështu si me cep. Do me thënë, kur e vesh atru, vjen kështu si me bisht. Dhe mbrapa është e shkurtër dhe ka këtë lastikun. Më pëlqen sepse duhe kësha një këmishë të shkurtër, edhe mendoj që do t'a fusë kudo. Më duhej me pak fjalë. Me thënë drejtën, unë kërkova shumë edhe tek Zara mos gjeja ndonjë këmishë të bardhë, të gjatë, të bukur, por nuk ishte, kishte lino, kishte krepe, nuk i doja ato dhe materialisht, nuk më mbushi syrin asnjë. Kështu që jam në kërkim të një këmishe të bardhë. Jam shumë në kërkim. Kush është në kërkim si mua dhe e ka gjetur diku të saktë, të më thoni, të më ndihmoni dhe ju mua, ndihmoni njëri tjetrin, sepse realisht më duhet shumë një këmishë e gjatë, e bardhë, e saktë. Ta një të këpullet biri. Okej, okay, 1 sekundë, të këpullet biri. Ka marë 95, kam kushtuar. Ka marë
këtë bluzën. Kjo bluza tani thjesht kapet këtu edhe nuk është një bluzë wow ose çfarë të them un, por e para njëherë më pëlqen materiali që është shumë riga, e dyta e vesh është praktike, ka vetëm një të kapur këtu dhe rindën shumë cute veshur. Ju e patë edhe tek video që kam postuar. E keni edhe përpara videos. Kështu që kjo ishte shumë cute edhe kushtoi vetëm 20.000 lekë, e kam marrë mafë small. Mora një pal cargo të zeza. Këto i kam marrë masa 36 dhe kam kushtuar 35.000 lekë. Dhe janë thjesht zeza, kanë xhepa këtu, kanë edhe xhepa mbrapa. Edhe më rinin shumë shumë bukur. I kam fix do më të tek pjesa belit. Dhe komplet i gjera. Mua më super përqyrë shumë, të zeza më duhem vishën kudo. Dhe e fundit për nga pullet birë, që se ju kujtojt të kënjë video për para, unë dhora në gjyrën pan të këtyre që kisha marë, dhe kam kushtuar 20.000 lek, po, një sekund, po, 20, dhe kam marë numër 37, nuk e di edhe tjera që numër i kam marë, 36, 37, nuk e di, po unë këto, edhe asë nuk e kam provuar, ja një sekund, tani i provova. Super, i kam 37. Ju besohet. Tishë mora edhe thash, hetë së mos e mirë i kam. Sëpse unë jam i disë dy numrash. Ju e dini, marrë 36, marrë 37, varë gjithmonë nga prerja e këpucës. Dhe kështu, i do edhe një partë zeza me këtë tabanin e trash, lëkur, njësoj si gjyra panë. Okej, këto ishin blerjet kështu, dora zi live, dhe më thanë. Tani, sorry, dhe një gjë fundit. Si ju të regova më përpara lipin shkëqyës pa njërë të zarës, ka marrë edhe njërë në rozë. 10.900. Më përqeo të kënë njërë a rozë. Ta kisha hapur të ju të regoj, mirë dhe ishte. Okej, pa e hapë, më mirë. Që ta shikoni... Ja, kjo është ngjyra rozë. Dhe vjen kështu. Një sekundë se hoj lëj, do t'i të regoj. Ditë shka e tjilë dhe më thëmë, por me qësa unë për para kisha një busku që për shkolli edhe nuk e ti doli një gjyre të ditëshme. Gjithës e si, mua më përqenë. Atere, që të regoj që farë mora, apo ma unë dhe. Këtë zjeme. Atere, të farë me erdi sot me Zara, me zipo e prisja, dhe do thoni pëse. Sëpse këtu nuk ka gjera moderne qefi, këtu ka gjera të nevojshme. Dhe kur gjera të ke, se të duhe, se ke nevoj, atëre me zipo petë. Person, asë njëherë nuk kam bluza, nuk e di, vështirësia ime me madhe është tek bluzat, unë gjej gjithmon pantalona, gjej gjithmon jeansë, gjej gjithmon stretch, gjej cropsa gjej, okej, për crops nuk mund të qahem, po, për bluza me këtë gjata, unë jam shumë kej që njërës nuk gjej, kështu që në qëse i dhe ju më këptoni halin, okej, po ju shpëtoj tani me këto që do t'ju tregoj. Si kjo që do i të regoj, ka marrë edhe në të zezë. Me të zezën jam super kënaqur, lajthaj atë të zezën, dhe mora të bardhë. Shikoni, është bazike, ka kushtuar 17.900, ka këtë si tipë rrudhe këtu, me pula, materialin e ka si me via, me riga, dhe për më tepër që është si me jakë, si këmish do me thë, me jakë, dhe është shumë moderne, kjo ripas trupi të tregon shumë fine. Me zi e gjitha smallin, gjatë gjithë kosë më ditë e vetë më lë, u të shmenda, nuk e kapja do të smallin për shabet,
derisa e kapa në fund fundin dhe direkt e porosita. E mora edhe në ngjyrë jeshilët, sepse thash e bardha dhe e zeza do t'i vesh shumë shpesh, do lahen ande këtej të kem dhe jeshilën kështu rezervë. Edhe me jeansa do duket shumë bukur. Shikojini, gjurën e ka shumë shumë të bukur. Pra e kam marrë small të dyja dhe kam kushtuar 17.900. Dhe blerja e fundit është ky fundi. Pantallon, ka këtë të çarëm këtu, por ndërkohë poshtë është pantallon. Është thjesht i zi dhe jam brapa, pantallon. E ka marr masa extra small. Dhe mesa e shoh me sy, unë këtë kam super fix. Kjo ka kushtuar 35. Dhe e adhuroj, është shumë klasik, për shembull me këmishën e bardhë të shkurtër ti vesh bashk, edhe me çizme të zebër, me zi po pres ti vesh, të kombinoj dhe të shikoj në rrugën e Instagram. Këto ishin të gjitha blerjet, shpresoj t'ju ke pëlqyer. Për çdo kohë, ose diçka që doni, mund të më shkruani në Instagramin tim dhe unë më njëherë do ju gjendem. Dhe mendoj që këtë video ta mbyll këtu. Dhe ne do shihemi në video tjetër. Ju puth, ciao. Para se ti iki, dua thjesht t'ju tregoj se sa bukur më ri fund pantalloni zi. A e shifni? Shiko dhe mrapa. Janë goxha mirë të gjatësi, nuk të del gjë. Sa unë ju rej, kur veshë njerëz pantalona dhe ju dalin këto mollëzat e byqës mrapa, se po flasë këshu. E u rej realisht. Shikoni sa e bukur. O, e adhuroj! Dhe shikoni, e kam fix në extra small dhe shiko sa të mirë kam në bel. Fix fare. Shiko është pantalon. Si ju duket? E mbylla. Ciao! Më vonë e kuptova që unë në fakt kisha dashur këtë shkëllqyrës, por më kisha marrë këtë. Dhe nuk është fajim në fakt, sepse unë kur shkova ati i thashtë dua këtë, dhe ajo goca më dha kutin dhe tha që po, kë është, por ndërko më kishte edhe nga bimë. Kështu që nuk e dindosht aja falë dikujtë këtë.